Të burgosurit politik kanë ngritur padite para për diskriminim ndaj Maqedonisë në gjykatën e Strasburgut. Seanca e parë për padinë ngritur nga kreu i shoqatës të burgosurve dhe të përndjekurve politik, Shpëtim Pollozhani, pritet të mbahet në fund të muajit. Shoqata fton të gjithë të përndjekurit i bashkangjitë nismës dhe të mos manipulohen nga pushteti. Momentalisht numri i padive që janë nisur për në Strasburg janë 10, po ne kemi marrë përgjigje vetëm për 3 që janë, domethënë, në procedurë. Ne në Strasburg i drejtohemi dhe e padisim Maqedoninë për diskriminim në bazë të konventave ndërkombëtare që i kanë shkruar Maqedonia kundër diskriminimit. Këtu ka diskriminim të hapët, pasi ka ligj për shëndetimin e ish-burgosëve politik Maqedonas, ka ligj edhe për sigurimin social dhe pensional të tyre. Këto ligje ne i kemi deponuar atje dhe këto janë argumente të fortë për ta fituar në kontestin në Strasburg. Ne nga këto dy ligje konkrete jemi shpallur si inekzistent. Pollozhani njoftoi se ndaj ish të burgosurve politik shqiptar po ushtrohet presion dhe kërcënim nga të gjitha llojet për të mos kërkuar dëmshpërblim nga shteti. Ne kemi kërku dëmshpërblim 10 milionar, 161 euro për gjithë kohën që kemi qëndruar në burg. Po ne dëshim këtu një satisfaksion moral, njerë, jo material. Dhe shteti nuk u dakorduan në asnjë mënyrë në këtë. Një pjesë e paditësve edhe janë mashtru. U kanë thënë ju në paditë tuaj kërkoni 161 euro dëmshpërblim, ju jeni të mashtruar, të manipuluar, ju duhet i të rishni paditë për arsye se kur do të sillet ligji, atëherë ju nuk do të mirni kurgjë, që nuk është e vërtetë as pak. Domethënë ka presione, manipulime, mashtrime, matrapazllëqe për të gjitha llojeve. Vendimet e gjykatës ndërkombëtare për të drejtat e njeriut i dorëzohen Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian, të cilët i rekomandojnë Maqedonisë zbatimin e vendimit. Nëse Maqedonia nuk e zbaton vendimin, atëherë Këshilli i Ministrave të BE-s sugjeron realizimin e të drejtave për ish të burgosurit politik, të cilët në Maqedoni janë mbi 20.000.